ka vesh o vlla se s'është. Po po merr tani ka materiale dhe kur tani çfarë gjë do materiale që s'ven o vlla. Ore çaj ka thënë gruaja, ne kur 3 vjet me u kthy. O zotri edhe një herë. Burri 53 vjeç di me artikulu. Nuk jetoj për dal prime. Unë e zi unë i bashkë, hajmë një unë tjetër dhe kërë Personalisht Po për ti të se na hape barkun Arta. Unë jetoj me për 2 orë këtu, si sot ky. Është bë komunikimi me ty është bë shumë i shpifur. Për 2 orë ai merr gjithë mendjen, a kupton ti se çfarë çfarë mendje kemi? Kuptoj që na shpife. E di. Na shpife nga koka te këmbë. Je karakter i shpifur, i shëmtuar, i paartikuluar. Turp faqezez për moshën që ke. Ta bëj një pyetje. Kur del Rogerti nëse kthehet, a ke me puth veç në faqe, a edhe në ballë, në qafe, në krejt? Unë s'puth askënd. Se puth kërkon. Pse ma pse ma jepni përshtypje që ke me puth çdo çdo pjesë. Mu Rogerti ç'a s'ka thënë, bo këtë bo atë. I vdes për Rogertin o servi. Ç'ke me përqafa, ke me përqafa me dy dura me me kom, kështu kemi. 53 vjeç burri servi. 53 vjeç burri servi. Pse shefa ne? Ha? O servil. Lëpiu i çik mirë. Apo servis. Se e the fillim. Jam lëpirë si mirë. Është edhe servis. Edhe servis është edhe servis. Gjitha e ka. Po, po. Mbrojë mirë, mbrojë. Gjitha. Erdh erdh koha me drojt mirë ja tonë. Sa ma shumë shtohen ilaçorët, Kur do martohen? Aq ma shumë e kthejnë në gjithë negative në formë. Vjesh pra, vjesh. Te sezoni i dasmave. Oh, po. Ke pa ne mua vesh leprash? Ja, me dy lepra të bëm më Ka ai është lepur me vesh preme, se ja kanë pre veshët, kurse këti tu po i rritën akoma i çik veshët. Ja.